Kalojmë në një informacion nga sfera politike, në një intervistë ekskluzive. Për Bota sot, kryetari i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, Nexhat Daci, ka folur për proceset e vështira në për të cilat po kalon Kosova, mos koordinimin e spektrit politik, dallimet e mëdha në mënyrën se si e shohin zgjedhjen e problemeve me Serbinë, ai ka deklaruar se i beson rrugës që po e ndjek presidenti Thaçi sa i përket kërkesës për bashkangjitjen e Kosovës lindore. Në një intervistë ekskluzive për Bota sot, kryetari i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, Nexhat Daci, ka folur për proceset e vështira në për cilat po kalon Kosova, mos koordinimin e spektrit politik, dallimet e mëdha në mënyrën se si e shohin zgjidhjen e problemeve me Serbinë. Ai ka deklaruar se i beson rrugës që po e ndjek presidenti Thaçi sa i përket kërkesës për bashkangjitjen e Kosovës lindore. Sipas tij, nëse shqiptarët e Preshevës, Medvezhës dhe Bujanocit mbesin kështu si sot, do të ishte zgjidhja më e keqe për ta, por edhe për Kosovën, edhe për shqiptarët.